Po, miru pafshim, Kosovën e lirë. Unë në traktor kam qenë. Çka? Traktor. Kur farë dhe, ne të kur ta shish ti që ka qapsin, ka mire ki. Pra mënohen ballana, jo, këti gra traktor. Sho zotë po fshin fjolla. Ti gra traktori, ta ma, ti gra traktori. Ajo, ej, ajo mbi Arditi, të dhe Arditi, rëkëtë, këtë, këtë, këtë. Rëkëtë, këtë, me gjithë ta, rëkëtë, dëbë. Njerë, unë kum ra prej traktorit, ka dash me mytë. Jo, po me bo me u rrotullu vdes më njerë. Dita gatë. Kush do që u rrotullu me traktor nuk ka shans me pështu. Shans, heq, haroja. Seriozisht? Jo. Të gjitha rastet, rrallë, veç na një që ka pështu, po me lëndime të ronda. A ko në zen traktori përfunin vend? E di për rasteve që kanë përfundu me fatalitet. Sa për sahati? Na s'kemi punë me orë, qatë mire kemi. Ma thej se me sahat nuk kemi punë, tash 30 vjetë. O, sa pas ka pas në Shumë mirë knaqemi. Sot jena darkën, apet. Jo, a di ku është ma e mira? Mos pyetni sa është ora, se po errohet me njëre, llogariteni. Vetë fakti që kalon prej ditës në natë, e kap 4 e gjysë të natë. Nëse është mranda vishna me ato, Ronaldo, me atë trener. Deri në ora 4 e gjysë e ki Edhe ti. Ditë. 4 e gjysë ani, normal, se akshami është ma herët. Nuk shijoj dot as festat, as pushimet, as ta Shën Valentinin gjëra. As dashuri. Unë qefi kam. As dashuri. Si? As dashuri. Jo, po, ama ja, ndodhi me probleme shumë. Nejse, mos i tash atje. A më jap tipi që edhe për tjerët i organizoj shumë gjëra, Alba, një pyetje shumë të relevante dhe shumë... Relevante, okej. Hajde me relevante. Nivel tjetër. Hajde, hajde, se prita që të Hajde, labi. Pa që tash jeni janari, tash unë e kum kry një farë shkollë, do të më deri tash kum qenë. Bash po më intereson relevante, çka e llogarit, vlla çka. E pra s'du. Hajde pyetja. Ja s'du, ama du një pyetje. Pasha zotin du diçka. Unë a po du me tregu qysh konsideroj ty? Më thuaj. Shumë vajzë e shtëpisë, shumë vajzë për një burrë taman, edhe ti jep gjithçka për dashni. Për val, ta kryun. Atë kishe e pranu disa propozime se t'i bëj familjare? Si, në rast se familjarët më propozojnë? Unë, nëse të propozoj disa. Po, unë jam e hapur për propozime, se kam Po nëse bëhet diçka jashtë shtetit, ke dëshirë? Me mashkullin tamam, ku do shkoj gjithandej, A kishe shku, a kishe shku me dikon që unë kam besim edhe ky e njeh shumë mirë? Ore edhe në Afrikë kisha shku. Muzikant, ka kry në Vjenë muzikën. Ama vetëm Gërmën Edhe jeton, a? Gërmën Z. Po. Po, po. A kishe shku një takim, a e ka po muzikë edhe, s'ka kalu me ato, shoqen e ka për shembull.